Në qytetin e Shkodrës, tregjet e bakteve nuk do të hapen ende deri në një afat të papërcaktuar, pasi rreziku rreth sëmundjes së dermatozës nodulare vijon të ndihet. Krye veterineri I Drejtorisë së Bujqësisë së Shkodrës, Selim Kraja, thotë se urdhri I Ministrit të Bujqësisë Edmond Panariti është I prerë që lëvizja e bakteve nga fermat nëntëtorë të bëhet I kontrolluar dhe me vulë të veterinerit. Permanent rreziku I dermatozës nodulare nuk do hapen tregjet. Nuk kemi asë një orientim se kur mund të hapen, por dim një gjë që ka dalë urdhri I Ministrit, ku liberalizon lëvizjen e bakteve të imta nga ferma nëntëtorë. Dhe ju ashton edhe urdhrin e Drejtorisë së Bujqësisë që të mos lëshojnë certifikata veterinare për transportusa edhe për grumbullusa kafsh të imta, kurse për treg të lirë as bëhet fjalë për asnjë lloj kategori kafsh. Sëmundja e gjethi deri më tani la pasoja të rënda në qarkun Shkodër, me 9 vatra të evidentuara dhe 44 krerë bakti të prekura. Te na janë 9 vatra, si qark ka 5 vatra ka rreth I Puk, 4 ka rreth I Shkodër. Numri I krenë me ka shkullë në 44 krenë të prekuna, kena 8 ngordhje, pra atat parat, ka fështë parat që janë prek nga kjo sëmundje. Vaksinimi po ecën me ritme të kënaqshme dhe ndërhyrja në kohë po shmang për hapjen e sëmundjes. Ndërsa akuzave se gjithë kjo fushat po bëhet për të mundësuar shitjen e mishit të importit, Kraja I përgjigjet duke I quajtur absurde, pasi edhe pas sëmundjen Shqipëria importon, pasi nuk plotëson nevojat e veta. Në fund ai ka një apel për fermerët dhe tregtarët. Persona matrapoaza që sulmojnë këtë lloj baktish që janë prek për me marrë me çmime të ulta, edhe me I përdor për treg ose me I përdor për sallameri, do të bëjnë gabim të rëndë njerëzor. Kishë kërku nga ky uja dhe nga pushteti vendor me kanë pak më të vëmendshëm nërthërtore, nërthërje klandestine, po I kërkoj fermerëve mos të shesin, shteti do ju kompensoj. Do ju të më shpërblej më aq lekë sa do blen lop më të mirë se kanë pas. Shfaqja e sëmundjes së dermatozës nodulare bllokoi shitjen e mishit edhe në disa shtete të Ballkanit, prej nga erdhi kjo sëmundje.